U zgjodh më pak e pëlqyer nga publiku, Hygerta Sako shfaqet duke qarë. Pse duhet të rri këtu? Hygerta Sako u shpall në spektaklin e së hënës në Big Brother VIP më pak e preferuar nga publiku. Ajo u shfaq e habitur në momentin që mësoi për këtë dhe bëri një reagim interesant. E pas primit, ish-Miss-i u pa e mërzitur duke folur me Shkurte Haxhiun në lidhje me këtë. Më pak e preferuara, unë thjesht po marr kohë po nxjerr gjithë tani do ta mendoj. Në qoftë se jam më pak e preferuar, çka i duhem këtij formati, të rri larg fëmijës tim, u shpreh ajo. Tutje shtoi, Për t'ju mbushur mendjen këtyre që të jesh karagjoz është më me vlerë se të jesh njeri i drejtë dhe pozitiv. Jo nuk e dua. Me këtë ka lënë të nënkuptohet se do të reflektojë dhe se nuk mund të qëndrojë edhe aq gjatë në këtë format. Hygerta duket e zhgënjyer për faktin që siç thotë ka qenë e drejtë dhe korrekt me të gjithë. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.